compromisët, mbyllit e veshve, duar dhe shtrira për bakshishe, për të lejuar zhurma pseudo muzike për tej afatit të përkasin Shkuarës, bizneset të ndjen në shpinë e tyre të patrazuar nga askush dhe nga asgjë, dhe asnjë të mos ndjehet i fyer, sepse aty i mbyllet muzika sipas rregullit, ndërsa aty tjetrit në krah i lihet muzika kundër rregullit. Dhe unë kam kërkuar drejtorit përgjithshëm që për çdo rast të tillë masa ndaj drejtuesit të policisë së qarkut, ndaj shefit komisariatit dhe ndaj atyre që mbulojnë zonën tjetë drastike, tjetë e menjëhershme dhe tjetë largim paktim nga policia shtetit. Sepse nëse duam dhe unë dua dhe të gjithë duan, ata që i duan të mirë në këtë vendi, që këtë vend bëhet kampion i Ballkanit në turizm në vitin 2030, në radhë parki do të thotë që ky vend të garantoj për çdo turist, për çdo vizitor, për çdo pushues shqiptar apo të huaj, një qetësi, një rregull, një pastërti, një lehtësi të paharrueshme. Që të huaj që vinë këtu dhe që janë gjithmonë më të shumë të numër, të largohen me kujtimin se në Shqipëri gjetën atë që nuk e pristin. Respekt, siguri dhe mirësjellje absolute në radhë parë nga punojësit e policisë shtetit, nga punojësit e policisë rrugore, nga punojësit e policisë në territoret turistike.